njeriu, domethënë, i formon bindjet e tij në bazë të në bazë të mëshirës që e merr nga pala që don me e bind, në bazë të dashurisë. Dhe njeriu është një krijesë e cila, domethënë, mund të nënshtrohet dhunshëm, por nuk bindet dhunshëm. Andaj mund të duket në aspektin e jashtëm se të don, por në qoftë se nuk të don, nuk të don. Ngase ajo që të don me të është brendia. Po. Andaj ne kemi nevojë që njerëzve para se t'u flasim për obligueshmërinë e agjërimit, veçanërisht kësaj kategorie, para se t'u flasim për dënimin që i pret, në qoftë se nuk e respektojnë këtë urdhën, duhet t'u flasim për vetë atë që i ka obliguar, për Zotin. Dhe mendoj se sot, jo vetëm tek ne si musliman, por mbarë botën njerëzit nuk e njohin Zotin sa duhet. Dhe kam bindjen dhe këtë bindje e kanë përcjell dijetarët shekull pas shekulli se njeriu po ta njihte Zotin është e pamundshme, nuk do të kishte mundësi t'i rezistonte e që mos t'i bindet atij apo. Është e pamundshme. Dhe ka një varg, domethënë ndoshta pikash, faktesh, argumentesh që njeriu duhet të ballafaqohet me to çdo ditë, që nuk kanë të bëjnë me aspektin e dënimit vetëm, por kanë të bëjnë me aspektin e mëshirës dhe kjo është baza. Ngase mëshira e Zotit tejkalon, tejkalon hidhrimin e tij, tejkalon dënimin e tij. Dhe një nga dijetarët, domethënë e njohur, Ibn Kajimi, Allahu e mëshiroftë, kur i këshillon hoxhallarët dhe ligjëruesit se si duhet të ligjërojnë nëpër xhumat e tyre, si duhet të drejtojnë popullit, nuk flet për tema, për shembull t'i klasifikon fol kët xhuma kët, fol kët, kët, nuk ka më rëndësi çka do të flasësh ti. E rëndësishme është thotë Ibn Kajimi, Allahu e mëshiroftë, se e rëndësishme është që njerëzit kur ndahen prej teje ta dojnë Zotin më tepër. Kjo më rëndësi, çfarë teme flet ti është çështja jotja, po më rëndësi është që ai kur largohet prej teje, t'i shtohet dashuria më tepër ndaj Zotit. Dhe pikërisht, njeriu që e don Zotin, e din se edhe pas qindra mëkateve e ka një Zot që e pret për t'u penduar. E din se edhe pas një dhjetra vitesh, ndoshta dekadash të kaluara në mëkat, e ka një Zot që është i mëshirshëm dhe që mëshira e tij absolutisht nuk është e sfiduar me mëkatet e këtij, apo. Ka pas njerëz, vëlla i nderuar mirë gjatë historisë, madje të përmendur në hadithe të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që kanë bërë krime, jam i bindur, jam i bindur që nuk ka në trojet tona njeri që ka bërë aso krimesh. Nuk ka. Sa për të ilustruar njeriu i cili për shembull ka vrarë 100 vet, 100 vet i ka vrarë, domethënë pa iu trembur syri fare. Dhe prap dashuria ndaj Zotit dhe respekti për të dhe nevoja për të e kanë shtyrë që të kërkon një rrugëdalje nga kjo krizë që e ka kapluar. Dhe megjithatë ka gjetë pendimin. Dhe jo vetëm kaq. Procesin e pendimit nuk e ka përfunduar tërësisht ai. Ngase nga ai është kërkuar ta bëjë një veprim që ai e ka bërë më pak se gjysmën e tij. Dhe sipas të gjitha vlerësimeve ky njeri më afër ka qenë gjendjes së krimit se sa stacionit të pendimit. Por megjithatë, dashuria ndaj Zotit, mëshira ndaj tij ka bërë që të falet apo. Madje ka pas njerëz që janë përmendur se kanë bërë edhe veprime ndoshta që teorikisht prekin themelet e besimit. Sikur një njeri i cili para se me vdekur ka porositur bijtë e tij që ta djegin. Dhe kur e kanë pyet djemtë, pse ta bëjmë kët? Ka thonë më digjni dhe pastaj hirin shpërndareni nëpër tërë shkretinën. Ngase po më mblodhi Zoti, dhe kjo është një lloj dyshimi në fuqinë e Zotit, apo do të më dënon dënim të dhimbshëm. Por ai këtë nuk ka bërë nga mohimi, nga urrejtja për Zotin. Nga frika. Nga e ka bërë nga nga një lloj turpi para Zotit. Po. Nga një lloj turpi para Zotit. Dhe kur Zoti e ka pyetur pse e ke bërë këtë, ka thënë Zot nga frika ndaj teje dhe nga turpi për ty. Dhe kjo ka qenë shkaktare që Zoti t'ia falë atij. Andaj këto story janë të rëndësishme, këto përvoja janë shumë të rëndësishme që të komunikohet me këtë kategori të njerëzve. Ngase zakonisht njerëzit sot kanë, domethënë, pengesat kryesore që nuk kthehen te Zoti mund të jenë të përkufizuara në dy. E para, kompleksi çfarë do thonë njerëzit për të kaluarën që e ka bërë, dhe kjo absolutisht do të thotë është e paqëndrueshme dhe e pabazë, dhe e dyta, ku të kthehem tash pas tërë asaj që e kam bërë. Unë them se dashuria ndaj Zotit të, domethënë, ndihmon tejkalimin e të dyjave. Njeriu kur e don dikën, atëherë shkrihen komplekset, largohen ngarkesat, largohen problemet, ngase dashuria e shtyn që të bën ato që ndoshta në gjendje normale nuk do ta bënte kurrë. Dhe gjithashtu bindja në mëshirën e Zotit e bën që ai të tejkalon të kaluarën e tij për shikuar në të ardhme përpara. Dhe për fund nëse më lejon dua të them.